Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ këtu në News24. Pas pak një lajme do të ndiqni. Një muaj pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit në Thuman e Durrës janë ende gjurmët e thella të tragjedisë. Qyteti që humbi 24 banorë të tij sot ka mbetur si shkretëtir, ndërsa banorët e Durrësit përpiqen të shërojnë plagët. Qeveria ende në planet e rindërtimit. Pas më shumë se 2 muajsh nga votimet në Kosovë, fituesit ende nuk kanë arritur një marrëveshje për bashkëqeverisje. Sot para mbledhjes së parlamentit të dalë nga zgjedhjet e parakohshme, Isa Mustafa bëri ofertën e fundit. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi buxhetin për vitin 2020, të cilin Velia e cilësoi buxhetin më të madh të 100 viteve. Kryebashkiaku bëri të ditur se gjatë vitit tjetër do të marrin udhë projektet për ndërtimin e unazës së re, teatrit e të tjerë. Brenda vitit 2020, 91% e shërbimeve do të jenë online, shërbime teknike për ata që s'mund të përdorin kompjuterin. Është ndar nga jeta misionari i pajtimit të gjaqeve Avdi Rexha, 95 vjeçari Rexha për 25 vite me radhë pajtoi 10 familjen që ishin në gjak. Një 65 vjeçar në Colorado të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është arrestuar pasi grabiti me armë një bank dhe parat u shpërndau qytetarëve në rrugë për Krishtlindje. Vjojmë mëgjërësisht me lajmet. Një muaj pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit në Thuman janë ende gjurmët e thella të tragjedisë. Qyteti që humbi 24 banorë të tij sot ka mbetur si shkretëtir. Askush nuk jeton më aty. Të mbijetuarit janë larguar drejt shëngjinit, duke marrë me vete dhimbjen për të humburit. Ata thonë se ndihen të braktisur dhe të pashpresë. Qytetën bujësore të Thumanës e ka kapluar heshtja dhe trishtimi. Pasmeje janë gërmallat e pallateve që morën 24 jetë pafajshme. Ndërsa ato pak banesa të mbetura në këmbë, në lagjen më të goditur nga tërmeti, janë të boshatisura totalisht. Ata pak banorë që gjejmë në Thuman ruajnë shtëpitë e tyre nga bastisjet, të cilat në këto ditë janë bërë të zakonshme. Syri të shesh shtëpi të shpartalluara, pa dyere dritare, dollape të boshatisura dhe rroba të hedhura nga do për tokë. Në 26 nëntor Thumana u godit rënd, aq rënd sa ende nuk është vrarë frika që ka hyrë thellë tek të mbijetuarit që pan të merrin me sy. Familjet kanë ikur nga frika. Shumica janë strehuar në disa hotele në Shëngjin. Ndërsa familjarët thonë se nuk do të kthehen më brenda banesave, pasi kanë parë të merrin me sy, dhe se i frigojnë faktit se dhe këto banesa mund të shëmben nga një tërmet i radhës, dhe ata të pësojnë të njëjtin fat, si familjet e pafata, me mbiemër Greku, familja Cakonji, familja Çupi, familja Care e të tjerë. Pallatin e na ka rano borë dhe na ka qa krejt murin e shtëpisë. Unë atëherë kam shumë frikë, sepse si mund t'i fusum 2 fëmijë të vegjël në atë pjesë atje, kur ata thojnë vërtet është e banueshme, por çatia, taracat, muret kur janë qa, si mund t'jetë e banueshme dhe si mund ta kem unë atë besimin, kur një fëmijë 2 vjeç dhe një fëmijë 4 vjeç unë ta fus aty dhe t'i vras fëmijët me duart e mia? Jo, unë aty nuk kthehem dhe nuk kam për të kthy dhe kërkoj se gjëja e vetme ato pallate të bëhen nga e para ose të na japin një mundësi tjetër, sepse është shumë e vështirë për neve të besojmë se aty është një mënyrë për të jetuar, kur kemi parë gjithë ato lloj shkatërrimesh, çdo lloj vdekjesh dhe aty 14 për ditë. Të intervistuar nga News24 banorët e Thumanës kanë një pyetje për qeverinë, se ku shkojnë ndihmat e shumta që kanë bërritur tashmë për të dëmtuarit nga tërmeti, pasi ata vetë nuk kanë parë apo prekur asgjë të tillë, dhe se shumica kanë mbetur me rrobat e trupit që kishin veshur ditën e tërmetit. Për ta për të pikë e në mregull, shumë mirë, me kushtet po mregull. Po të dalë unë të shqivu në pikë cigare, e ka vëda pi, më s'kem 400 lekë në gjepë unë, më gjepë unë bra. Më thëmanë punoshe, më që këtë durët e mija, më lëpat, punëtor lëpate.
maja veti 6, në 4.000. Ja ku e kam 7 mojsh dhe as një të ardhme për fëmijë nuk ma kanë pronë. Kanë ardhje në shkarku këto, kena shku si nanë për fëmijët, jo do i sjellën në përdhoma, jo do i bina me emna, jo do i bina kështu. Unë jam të boni muj që to, akoma s'ma kanë sjellë në shishe qumsht. Unë nuk e di se ku dëshken ne. Atë dilek që i kishëm në ngelen në Renoj. Për hotelin ku shteti ka strehuar provizorisht thon fjalët më të mira, por nga ana tjetër ndihen të vetmuar dhe të braktisur po nga shteti, që sipas tyre është mjaftuar vetëm me strehimin në hotel. Ka një muaj thon banorët që askush nga qeveria nuk i ka parë më, e jo më tu qaj hallet e shumta që u kanë rënë mbi kokë. Kena hum pasoni, kena hum njerëzit, kena dashit tonë. Të shiktum këtë ullin, i mishin gjenë si milundër në detë. A do friera, a do dalim nga deti, a nuk do dalim nga deti. Ne duhem një shpresë. Këto dalim për natë, shpresë nuk në japin. Shpresë e unë është, bota në ka një mu. Kur në ka një mu bota, ato në erbi, nuk duhem ma tepër. Bota në ka një mu me bo shpia, me u pasëru, me u kunash, lot të idhërimit të kthejnë lot gëzimi. Këto duhem në, nuk duhem asë ma tepër. Nuk duhem politikë, në myti politika. Banorët e Thumanës duan të ringrihen, t'i kthejnë punës e jetës së përditshme, që të mund të harrojnë të merrin e përjetuar, por si? Askush nga banorët nuk ka një përgjigje për këtë, ndërsa të gjithë syt i kanë nga qeveria dhe Elvis Naçi, tek i cili besojnë edhe më shumë, se një ditë do t'i bëj me shtëpi të sigurta. I bëj thirrje Elvis Naçit, t'i vetë dorë Thumanës dhe e fal zotë shqyrë si e mori ky. Shqyrë si e mori? E falenderoj shumë. Edhe Durrësi vuan ende pasojat e rënda të tërmetit. Njerëzit kanë lënë banesat e shkatruara, ndërsa në pallatin gjashtkatësh ku humbën jetën 7 persona, sot ka mbetur vetëm një grumbull rënojash si një gjurmë e tragjedisë së rëndë të 26 nëntorit. Vetëm një muaj më parë në këtë vend që sot është kthyer në një grumbull rënojash, ishte pallati gjashtkatësh, i cili u rrëzua nga tërmeti i 26 nëntorit duke marrë jetën e 7 personave. Pamja është shumë e trishtuar në këtë vend ku dikur kishte jetë, ndërsa sot gjurmët e tragjedisë. Asgjë s'ka mbetur. 4 pjesëtarët e familjes Reçi, Eduard Reçi, Dolora Reçi, Kristi Reçi, Klaus Reçi, së bashku me Diana Meçe Karanxhën dhe vajzën e saj të mitur Esiela dhe të ëmër Roza Meçe, humbën jetën nga tërmeti shkatërimtar një muaj më parë. U larguan nga kjo jetë me të tjerë njerëz që duke u gdhir ajo e martë e 26 nëntorit mbetën në rënojat e shtëpive, duke lënë pas dhimbjen dhe hidhësinë e një abuzimi të frikshëm vdekje prurës në fushën e ndërtimeve, ndërsa akoma jo të gjithë përgjegjësit e kësaj tragjedie nuk po vihen përpara drejtësisë. Në Kosovë pritet të mbetë sot seanca jashtëzakonshme për konstituimin e kuvendit, ndërkohë që lëvizja vetëvendosje dhe LDK-ja nuk kanë arritur ende një marrëveshje për krijimin e qeverisë pas zgjedhjeve të tetorit. Ndërkohë lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa ka dhënë ofertën e LDK-s për bashkëqeverisje me lëvizjen vetëvendosje. Kreu i LDK-s tha se marrëveshja duhet të përfshijë ndarjen reciproke të pushtetit, 5 ministri për vetëvendosjen dhe 5 për LDK-n. Posti i kryeministrit për vetëvendosjen, kurse i zëvendës kryeministrit të parë për LDK-n, ndërsa kryetari i kuvendit dhe posti i presidentit sipas tij duhet t'i besohen LDK-s. Në shkëmbim, ai tha se vetëvendosje në 2021, kur do të zgjidhet presidenti, do të merrte edhe një ministri në udhëheqje. Isa Mustafa thekson se nëse vetëvendosja nuk bie dakord, LDK-ja do të shkojë në opozit, por do ta votojë pa asnjë kusht formimin e institucioneve të reja të drejtuara nga vetëvendosja. Tani do shkëputemi për pak publicitet. Rikthehemi vetëm pas pak në rubrikën Opinion. Kthehemi në studio për të vjuar me pjesën e fundit të edicionit informativ. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi buxhetin për vitin 2020, e cilin Velia e cilësoi buxhetin më të madh në 100 vite. Kryebashkiaku bëri të ditur se gjatë vitit tjetër do të marrin udhë projektet për ndërtimin e unazës së re, teatrit e të tjerë. 100 vjetori shpalljes kryeqytetit gjen Tiranën me një buxhet 11% më shumë se viti që po lën pas. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, kryetari Erion Veliaj tha se 2020 do të vijë vrullshëm në Tiranë
me investime publike si dhe projekte që kanë të bëjnë me rimëkëmbjen pas tërmetit të 26 nëntorit. Me projektin e rindërtimit ne do të vijojmë që në ditët e para të janarit. Kemi përfunduar modelin e parë që t'ja prezantojmë qeverisë për lagjen e re në Vaçar dhe pastaj do të vazhdojmë Baldush, Pez, Petrel, Ndrojsh, Zallher edhe zonat e tjera. Me qeverinë po ecim shpejt dhe me disa projekte të tjera për rindërtimin, për disa lagje të reja të Tiranës. Kemi filluar gjithë rikondicionin për lagjen e re në kombinat tek 5 Maj, uzina autotraktorëve. Velia i tha se njësër projekte të rëndësishme do të marrin udhë duke u ndalur te ndërtimi i teatrit të ri, Piramida, Unasa e Madhe apo zgjerimi i Lanës. Buxheti mban hapin e rritjes ekonomike të qytetit tonë me 11%. Projekte si teatri kombëtar, Piramida, Unasa e Madhe, zgjerimi i Lanës, zona ekonomike në Kashar do të marrin udhë me këtë buxhet në vitin 2020. Dua ta bëj të qartë që çdo kush që pengon zhvillimin e Tiranës do të ketë fatin dhe do të ketë përfundimin e asaj që ndodhi përpara disa ditësh tek Astiri. Askush nuk do guxojë ta ndali më orën e Tiranës, siç kishte ngec 4 vjet për gjithë ata që e mbajnë mend ditën e betimit ton vitin 2015. Nga 3 janari do të ketë një zhvendosje të stacionit autobusëve ndërqytetas nga zona e Ish-Doganës tek thesa e Kamzës. Për të riparuar dëmet nga tërmeti, zhvendosjen e depozitave të ujit nga terracat e pallateve apo vendosjen e ashensorëve, Velia i apeloi banorët të aplikojnë për përfitimin e fondit të komunitetit, që si kundërpohoi vjen me rritje dyfish të buxhetit. Brenda vitit 2020, rreth 91% e shërbimeve shtetërore pritet të bëhen online. Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës, Belinda Balluku, tha se do ofrohet shërbim teknik për qytetarët që nuk kanë mundësi të përdorin teknologjinë deri në momentin e përvetësimit të saj. Nga 1 janari, të gjitha njësitë, jo vetëm drejtorit apo agjensitë, të cilat janë në varësitë Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, por të gjitha njësitë shtetërore, të cilat ofrojnë shërbime të drejtë për drejta për qytetarin, do të fillojnë që të shërbejnë online. Procesi do jetë një proces i thjesht, i lehtë. Platformat ne do të nisim dal nga dal, është e vetmja platformë pra platforma i Albania, ku ne do të prezantojmë mënyrën se si çdo qytetar do të ketë mundësi ta aksesojë, por duke krijuar dhe një periudhë të caktuar pilotimi në për sportele. Vetëm disa nga shërbimet do të mbeten shërbime të cilat qytetarët duhet paraqiten fizikisht. Pasi është e nevojshme, për shembull siç është kola audimi i makinës, se cilën ti duhet ta sjellësh vet fizikisht, ajo që do të ndodhi dhe që është risi, është që qytetari nuk do të mbajë më përgjegjësi për letrat, dokumentacionet të cilat duhet të plotësojnë aplikimin. Ne synojmë që deri në fund të vitit 2020, pra deri në 31 dhjetor të vitit 2020, Qeveria shqiptare synon që 91% e shërbimeve të ofruara në për sportele të kaloj online. Vetëm Ministria, si njësi qendrore, do të kaloj online brenda vitit 23 shërbime. Duke filluar nga lejet minerare, e cile ka qenë një proces i gjatë, licencimet të gjitha llojeve. Pra të gjitha licencat të cilat deri më sot janë aplikuar në mënyrë direkte me letër dhe fizikisht nga interesuar Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, sot do bëhen online. Gjykata e posaçme shtyn seancën gjyqësore për administratorin e kompanisë Arbi Garden Arbër Çekajn, shkak në fakt për shtyrjen e seancës është bërë mungesa e avokatëve të Donald Lushajt. Prokuroria ka kërkuar 21 vite burg për biznesmenin Çekaj, akuzuari për trafikimin e 613 kg kokainë që u gjetën fshehura në një kontenier me banane. Ndërkohë, për Donaldo Lushajn, menaxheri i kompanisë Arbri Garden, organi i akuzës ka kërkuar 16 vite burg, ndërsa nga gjykimi i shkurtuar do t'i duhen të kryej 10.8 vite. Mësohet se Arbër Çekaj ka kërkuar largimin e prokurorit Edvin Kondili në KRP pasi akuzon për manipulimin e provave. Është përfshirë nga flakët dhe është djegur makina e shefit policisë para burgimit në Bradashesh të Elbasanit. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e djeshme, teksa makina ka qenë e parkuar 100 metra nga drejtoria e policisë së Elbasanit në lagjen 5 Maj. Bëhet fjalë për automjetin tip Mercedes-Benz ML
në pronësi të Krenar Kasos, i cili më parë ka qenë shefi sektorit të narkotikëve në drejtorinë e policisë në Elbasan. Sipas policisë, nga hetimi paraprak dyshohet se zjarri ka qenë aksidental. Policia ka nisur hetimet për ngjarjen e sotme, ndërsa ka sekuestruar edhe pamjet e kamerave të sigurisë së bizneseve ku ka qenë parkuar makina për të shkuar në gjurmët e autorëve. Një tajfun i fortë ka goditur Filipinet duke shkaktuar vdekjen e 13 personave, ndërkohë disa rezultojnë të zhdukur dhe mijëra kanë mbetur të bllokuar. Një tajfun i fortë ka goditur Filipinet duke lënë të paktën 13 të vrarë, disa të lënduar dhe të zhdukur. Tajfuni Fanfon shkaktoi dëme të mëdha në vend pasi goditi disa ishuj. Era shkoi deri në 190 km/h, duke shkatruar një numër të madh banesash. Ndërkohë mijëra vetë u bllokuan teksa përpiqeshin të shkonin në shtëpi për të festuar Krishtlindjen. Tajfuni Fanfon ndodhi pranë rajoneve që u goditën nga tajfuni Haiyan në vitin 2013, çfarë u konsiderua si stuhia më vdekjeprurse. Mbi 6.000 persona humbën jetën në nëntor të atij viti, duke u shndruar kështu në tajfunin më vdekjeprurës, ndërkohë 58.000 vetë u evakuan para stuhisë që përfshiu vendin së fundmi, ndërsa 15.000 të tjerë u bllokuan nëpër porte pasi u anuluan lundrimet në det. Një numër i madh personash kanë mbetur pa shtëpi. Energjia elektrike dhe uji është ndërprerë në shumë zona dhe raportohet se duhen disa javë për të rikthyer. 65 vjeçari David Oliver u arrestua të hënën pasi grabiti një bank në Colorado të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk u mjaftua me grabitjen dhe as nuk u largua për të fshehur, por doli në rrugë duke i hedhur parat në ajër për njerëzit dhe duke uruar Krishtlindjen. Oliver u arrestua në një kafene pranë bankës. Nuk është bërë ende e ditur shuma e parave të grabitura, por policia ka njoftuar se kanë mundur të mbledhin disa, por mungojnë ende mijëra dollar. Sipas policisë, dyshohet se Oliveri ka kërcënuar punësit e bankës me armë, por kur arrestua, ai nuk u gjet i armatosur. Për gjatë muajit dhjetor ka mbizoturuar temperaturë lartë në gjithë territorin e vendit. E tillë ishte edhe Krishtlindja me motë të butë dhe me kthjellime, por sipas meteorologëve, bora pritet të zbardhë zonat malore natën e ndërimit të viteve. Gjatë ditëve të fundit të dhjetorit, vendi është pushtuar nga temperatura të larta. Edhe për Krishtlindjen dominoi një motë i butë, pare dhe me rrezë dielli. Meteorologu Hakil Osmani në një lidhje për News24, thot se kthjellimet dominante do të mbizotrojnë në të gjithë territorin shqiptar. Vitet në vazhdim pritet që të jenë në kushtet e qëndrueshme atmosferike, ku kthjellimet do të jenë dominante në territorin shqiptar. Përjashtim do të bëjnë zonat malore gjatë fundjavës, ku zonat malore veriore dhe ato lindore, ku pritet që të kemi rreshje të pakta në dëbore. Ndërsa pastaj pritet sërish të kemi dominim të kthjellimeve. Për natën e ndërimit të viteve, pritet që bora të zbarë zonat malore të vendit, ndërsa temperatura do të zbresin në 0 gradë. Tjetërpamje do të ofrojnë zonat fushore, ku temperatura do të kapin vlerën maksimale 13 gradë Celsius. Kthjellimet do të jenë prezente deri datë 31, ku pritet që mund të kemi ndonjë episod të shkurtër me rreshje të bore, kryesisht në zonat e thella malore. Për sa i përket temperaturave, ato pritet që të jenë mëngjeset pritet që të jenë relativisht të freskëta, duke shënuar vlerat -4 dhe -5 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa vlerat maksimale do të shënohen përgjatë ultësirës perëndimore me 12-13 gradë Celsius. Është ndarë nga jeta në moshën 95 vjeçare misionari i pajtimit veprimtari i shquar i çështjes së kombëtare shqiptare, qëndrestari për mbrojtjen e vlerave të demokracisë, simboli i paqes dhe i solidaritetit njerëzor, Avdi Rexha. Ai ka ndruar jetë pak pas mesnatës së 25 dhjetorit, ndërsa varrimi do të bëhet ditën e premte më 27 dhjetor në orën 12. Misionari që për më shumë se 25 vite pajtoi familjet në gjakmarrje në Tropoj, do të prehet përjetësisht në vendlindjen e tij.
Në bujan të Krasniqës, Malësisë, së Gjakovës, në Tropoj. Mosha e kishte detyruar të mos lëvizte shumë, megjithatë ai e vjoi misionin e tij të nisur 25 vite më parë të pajtonte gjaqet në një zonë ku fenomeni ka futur në hasmëri pothuajse çdo familje. Është zhvilluar mbrëmjen e Krishtlindjeve në Korçë konkursi i bukurisë Miss Korça 2019 me pjesëmarrjen e 21 vajzave. Një nga sponsorët më të rëndësishëm të këtij konkursi prej 11 vitesh është kompania e birrës Korça. Erfan Hysembelliu, presidenti i Hysembelliu Group, pohoi se do të jetë gjithmonë në mbështetje të aktiviteteve kulturore dhe artistike në qytetin e Korçës. Mbrëmja e Krishtlindjeve në Korçë është zbukuruar edhe më shumë nga spektakli Miss Korça 2019, konkurs ku morën pjesë 21 vajza nga qyteti juglindor, të cilat dhuruan për spektatorët një natë mbushur me emocion, sharm dhe bukuri. Më vjen shumë mirë që ky event pas disa vitesh mungesi rikthehet përsëri në qytetin tonë, i cili është jo vetëm qyteti i artit, i kulturës, i rrugicave me kaldrat, por është edhe qyteti i vajzave të bukura, për të cilat janë kënduar shumë këngë dhe shumë serenata. Dëshiroj t'ju uroj suksese të gjitha vajzave pjesëmarrëse, t'i përgëzoj në radhë të parë për guximin, për iniciativën për të marrë pjesë në këtë event dhe t'ju uroj suksese në rrugën e bukur të sfilimit. Një nga sponsorët më të rëndësishëm të këtij konkursi prej 11 vitesh është kompania e birrës Korça, bira e parë shqiptare. Erfan Hysembelliu, presidenti i Hysembelliu Group, pohoi se do të jetë gjithmonë në mbështetje të aktiviteteve kulturore dhe artistike në Korçë. Bira Korça gjithmonë do të sponsori i Miss Korçës, ashtu siç është edhe gjithmonë siç i thënë dhe festën në qytetin festën e birrës. Është kënaqësime të qytetit kanë investuar me pasion, me ndjenjë, dhe në ana konceptuale zhvilluese do të investojmë tej. Është kënaqësi të shohësh këtë publikaj të mrekullueshëm dhe të ashtu, po njëkohësisht ashtu siç tha dhe kryetari i bashkisë, për vajzat të cilat kanë guxuar dhe marrin iniciativë të vinë këtu. Producentja e Miss Korça 2019, njëherësh prezantuese e konkursit, Albana Çakshiri, falenderoi për mbështetjen e treguar ndër vite nga bira Korça. Dua të falenderoj në emër të agjencisë Albania Event Production, një nga sponsorët tanë në plot 11 vite jetë. Është bira Korça dhe në mënyrë të veçantë, presidenti kësaj kompanie dhe i Media Group News24, zoti Erfan Hysembelliu, i cili ka mbështetur në tërësi artin dhe kulturën korçare, por dua të shpreh mirënjohje dhe falenderimet e mia për mbështetjen që i ka bërë në vite pikërisht spektaklit Miss Korça. Producenti Albana Çakshiri nderoi me titull mirënjohje presidentin e Hysembelliu Group, Erfan Hysembelliu, për kontributin e dhënë ndër vite për artin dhe kulturën, veçanërisht për qytetin e Korçës. Do të jemi mbështetje vazhdimisht në çdo aktivitet që do organizoni dhe mbështetje të publikut. Titull mirënjohje ju dha edhe kryetarit të Bashkisë së Korçës, Soti Raq Filo. Ky konkurs bukurie solli emocione të shumta për spektatorët korçar, të cilët nuk rreshtën duar trokitjet. Emocionet më të forta u përjetuan nga 21 konkurrentët në momentin e kurorëzimit për çmimin e madh. Fituesja e garës së bukurisë Miss Korça 2019 u shpall Armenda Bardhollari, çmim që u dorëzua nga presidenti i Hysembelliu Group, Erfan Hysembelliu. Jam shumë e lumtur, nuk e prisja, ishte shumë e papritur, kisha shumë emocione, po ja dedikoj familjes time që më kanë mbështetur gjithkohë. Bukuroshja Armenda Bardhollari do të përfaqësojë Shqipërinë në garën botërore Miss Summer World 2020, ndërsa të ardhurat nga biletat e këtij spektakli do të shkojnë për familjet e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Violinistja shqiptare Rida Bega, pjesë e grupit muzikor të jazzit të Blossom Monroe, ka dhënë kontributin e saj në mbështetje të familjeve të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit, duke organizuar në Gjenevë një koncert bamirësie. Shumë artistë shqiptar larg kufive janë solidarizuar me bashkombasit e prekur nga tërmeti i 26 nëntorit. Mes ngjarjeve të shumta artistike humanitare të organizuara brenda dhe jashtë vendit në Gjenevë,
Në fillim të dhjetorit u organizua edhe ky koncert modest, i mbajtur nga violinistja e talentuar shqiptare Erida Beka. Erida luan violin dhe interpreton në grupin muzikor të jazzit Blossom Monroe në Zvicër, përmes muzikës së saj. Ajo tha se donte të ndihmonte familjet që u prekën nga tërmeti duke u sjellë kështu sadopak gëzim me kontributet e mbledhura. Erida Beka u bë një shkëndij për një ditë ku shkëndijat nuk mbetën të vetme, por u bashkuan për të ndriçuar duke përcjell shpresë. Violinistja shqiptare së bashku me artisten tjetër dhanë mesazhe për një të ardhme më të mirë përmes notave muzikore, ku interpretua në disa gjuhë të ndryshme. Ky është lajmi i fundit për këtë edicion informativ të nderuar shikues. Për më gjërë ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com. Aty lajmet vijnë koreale të shoqëruara nga foto dhe video. Mund të shfletoni në çdo moment online gazetën shqiptare edhe të shikoni live News24 nëpërmjet live streamit. Faleminderit që na ndoshit.